Now this Baba, this Baba, dikushta që ta japim lajmin ma shpejt, e mame ngot, ta postojmë lajmin në Facebook, njashtu e bame, se ka ik farën koha e letres në shtyu, në Facebook njëzni jashtë mëllë. Ashtu bame, pa kalu mirë një orë, kur futet vajza me laptop në dorë. Në kanë artha me 10 like nga kushit tezet e dojt. Që kanë artha? Like. Like? Shdo të tëtë like? Pyta unë me nëzitim. Like do të tëtë pëlqim. Pëlqim? Ho, pëlqim. Bota mrapsht i hell dhe hapa. Teknologjia gjoja ka ecë lartë. Një të shkretve në diqë baba, e dë njoja në banë like. Pse s'na thoni, pse s'na thoni shqip o meq në pëlqen që baba u vdish. Mushlime ju forcovë zoti që është i vetë e u roft laptopi. Ishin të nëjnë të valin, tupi ka i gotra ki një kinez edhe i shqiptar. I thot shqiptar i kinezit, po është zotën të është sa ko, thot 700 milion, sa keni shku? Sa kena shku në nginë, po? A i merë një thes plët mëris, edhe i thot merë numëraj. Pa numërohet i thes mëris, mërë vërë, mos të në nginë kush. E, ja, ja, thot, pa i lamë këtë bonë, bra. Edhe rinë e vazhdojnë të po mua bet. Thot, po jo shqiptar, sa jeni? Kjo shqiptari merri kave në zdvogil me ata specat djegës edhe i thot, merre thote, ka që pak jeni? Pak, pak po, provojeni në të mojtë.